Ky është një mision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Dhe me qenë se kuvëndi i Shqipërisë mban erë, si shumë gjëra që janë institucione shtetërore, do t'ju japim dhe lajme me erë që janë lajme dhe javës kaluar. Çfarë ka ndodhur përveç panelit librit në të cilin do ndalemi pak më vonë, pak më gjatë për të thënë 10 arsye pse duhet ta quajmë sukses panelin e librit për këtë vit. Atëherë çfarë kemi? Kemi këtë motin e keq dhe përmbytjet, por unë do të quaj lajm gazmor një titull, nuk pata kur ajo ta lexoja lajmin brenda që thoshte: "Moti i keq dhe përmbytje, peleshi zbret në terren." Dhe vetëm në momentin që Niko Sfungjeri, pantallon peleshi, zbriti në terren për të thithur rrebeshin e zotave, edhe për të shpëtuar gjithë Shqipërinë nga këto gjëma që dërgon Zeusi. Kështu që në momentin që peleshi zbret në terren, unë e bëj gjumin e qetë. Çfarë kemi tjetër? Po një batut kuvendi. Ulsi, vetëm dy mushka kanë mbetur pa u punësuar në fshatin tënd, i paska thënë Berisha Ulsi Manjës, besoj. Dhe ato dy mushka me siguri janë konsideruar nga patronazhistët e fshatit të Ulsiut, do jenë konsideruar si mushka të opozitës, prandaj kanë lënë papunë. Dhe mos u habisni nëse shikoni këto mushka të fshatit të Ulsiut duke ikur në Angli me gomone. Jo se shqiptarët tan atje në shtëpitë e barit kanë nevojë për mushka për të kryer ato detyra që kanë marrë përsipër për ekonominë angleze. Por nuk mund t'ia prishin Ulsiut. Pra mund t'ia marrin mushkat, t'ia heqin, domethënë. Pra t'i heqin të gjithë opozitarët nga ky vend, t'i çojmë të gjithë me gomone. Kjo është filozofia. Ndërkohë që kryeministri paska thënë që brenda mandatit, nga këto shashkët e përhershme, do ta çojmë në 100% rritjen e pagave për mjekët. Se si e qyshe tjera nuk ka pikë rëndësie, rëndësi ka që ta thot, pra që të regjistrohet aty në mendjet e njerëzve që diçka po rritet me 100% pagat e dikujt. Po ndërkohë që ky zotria kryeministe fliste për rritjen e pagave të mjekëve, në QSUT u mor vesh që nuk ishte më asnjë pneumolog. Mjekja e vetme emigroi në Gjermani, thuhet u. Do të thonë, ndjehej shumë e vetmuar. Ky është lajmi para 5 ditëve, pra në QSUT që është qendra më e madhe spitalore. Nuk kam një mjek pneumolog. Do të shkojmë edhe ne në Maqedoni, ku shkojmë marrim benzinën, ku diun, ku shkojmë bëjmë ski, do shkojmë të marrim edhe kujdesin e parë për mushkërit. Çfarë kemi tjetër? 7 organizata ndërkombëtare gazetarësh kanë takuar Ramën. Pata fatin takoj edhe vetë njëri nga këta dhe më konfirmoi fjalin që thotë titulli i këtij lajmit, na sulmoi për çdo gjë. Mirë që s'na gjuajti me ndonjë gjë, tha. Mirë që s'na goditi me ndonjë taketuke. Në të vërtet, pavarësisht që kryeministri bërtet shumë, po ky ishte takim i tipit, këta ishin Power Rangers, kurse kryeministri në këtë rast ishte gogoli prej teneqeje. Sepse raportet që dërgojnë këta zotërinë të gazetar, është gjëja që bën kryeministrin tulerasi dhe të pëlcasi. Çfarë kemi tjetër? Plas sherrin komisionin e ligjeve. Interesante, Gazmend Bardhi fluturon mikrofonat. Një tjetër Power Ranger këtu. Dhe do të thënë që ky zoti Gazmend Bardhi, përveç se ka bër armiq brenda partisë vet, brenda partisë tjerëve, pa armiq politik, po bën armiq edhe teknikët e audios kuvendit, që me siguri po e nëmin dhe po e mallkojnë. Në 2021-in marr vesh këtu, u dënuan 90 gra për ndërtime pa leje. Ndërkohë që shumë biznesmen shpëtuan, më vjen shumë mirë që dikush është futur në aspektin gjinor të ndërtimeve pa leje, ku ne presim që këto krime të ndërtimit i bëjnë burrat, doli që pas ka dhe gratë përlyera, i kanë zhytur, i kanë përlyer duart deri në bryl, në llaç. 90 gra pra, të dhënat janë nga Open Data Albania. Një nga këto e fundit është edhe Moza Ametit, por të rasti i Mozës do ndalimi pak më gjatë kur na vi dhe Blerina, si më thënë, do e tjerë i mirë atë punë. Tani, unë shpresoj që të kenë qënë vërtet ndërtime pa leje dhe jo burra që u alën grave, sepse në përgjësi, burra shqiptar grave u ka lënë në vetëm të spostimin e mbajtës së përshqirve, pas e gjithë të punë të zeza që duan qik burëri brënda i kanë marë përsi për vetë. Të fshirën mes kashtës, kapen 17 emigrantë paligjshëm në Pogradec. Më vjen shumë keq që policia nuk e konsideron mundësinë që ata të ishin duke kërkuar gjilpërë në kasht, por dhe në kasht mund të kenë qenë duke bërë, le të themi që ka qenë ndoshta një mega orgji atje, sepse Pogradeci është një vend që të ndjell, sidomos në këtë vjeshtën e vonë, në këtë
në këtë verën indiane të të Pogradecit. Por ky operacion i policor i koduar perimetri, emrat e operacioneve policore nuk lënë kurrë për të dëshiruar, janë gjithmonë gjithë poezi. Perimetri pas ka arrestuar shumë shtetas, shumica të moshave 28 deri në 32 vjeç. Në të gjithë nga fshati Zëmblak i Maliqit, dhe nuk e di pse shteti mendon që këta pas kanë lidhje me emigracionin e paligjshëm. Çfarë kemi tjetër? Para se ta mbyllim, 74% e supermarketëve vendas hasin vështirësi, lexoj këtu, në sigurimin e fuqisë punëtore. Don, jam kurioz për këta që nuk hasin. Don, këta 26% që nuk hasin. Këta me siguri janë ata që punojnë çunat e hallës, gocat e tezës, ose punojnë në 6 role vetë, domethënë. Prandaj gjëra shkojnë aq mirë në këtë vend. Njerëzit, domethënë, është më mirë të shkosh me gomone në shtëpitë e barit sesa të punosh me këta 74% të supermarketëve, që për të thënë të drejtën, shpesh herë janë të nxjerrin edhe shpirtin. Ndërkohë që e mbyllëm me lajmet e javës kaluar, lajmet nga bota do t'i shohim në orën e dytë të misionit. Duhet ju lëshoj një grup që tashmë jeni gjithë sepse edhe radio ka luetur shumë. Ky është një mision që nuk mban erë. Sot nuk është hënë. Çdo të hënë ora 18 në Top Albania Radio.